Ai është Redi Hasa dhe është i njohur si violoncellist. Në fakt, para disa kohësh ka marrë vëmendjen e publikut të gjerë pasi është një nga bashkëpunëtorët më të ngushtë të muzikantit të njohur italian dhe pianistit të njohur italian Ludovico Einaudi. Në fakt, ai ka bashkëpunuar ngushtazi edhe për muzikën e dy filmave që kanë konkuruar në Oscars 2021. Sot përmjet Skype-it është me ne Redi Hasa, violoncellist dhe unë jap mirëseardhjen Redi, përshëndetje dhe mirëserdhje. Përshëndetje juve dhe jam shumë i kënaqur që të keni ftuar në emisionin tuaj. Redi, është kënaqësi edhe për ne të flasim me ty pasi sukseset e tua duket sikur s'kan të mbaruar, por do ta nisim nga fillimi. Ti një violoncellist, një djalë nga Shqipëria me ëndra shumë të mëdha, që me sa duket erdhi dita që këtyre sukseseve ti ndjesh edhe atë shije në bukur, apo jo? Pasi nuk është, është një ëndër që shumë njerëz e kanë të bashkëpunoj me Ludovicon Einaudin, apo jo? Po, është një ëndër që realizohet sidomos edhe kjo Oscari që ishte i papritur edhe për ne, na emocionoi jashtëmase, sepse do të thotë që kemi punuar mirë, kemi punuar me kriteret forta dhe rezultatet shifën. Kështu që është kënaqësi e një pune gjatë që kemi bërë. Do të nisim pikërisht nga ky moment. Si erdhi ftesa? Duam ta dim pak a shumë si arritet deri tek Einaudi dhe si të besoj që të ishe një prej bashkëpunëtorëve të tij më të ngushtë. Unë me Ludovicon jemi takuar këtu, jetoj në Lecce, në jug të Italisë, dhe këtu bëhet një festival shumë i madh që quhet Festivali i Tarantës, bëhet në një vend që quhet Melpignano. Ai bëri e ftuan të bënte drejtorin për 2 vjet, 2010-2011. Unë bëja pjesë në këtë orkestër, janë 40 elementa. Kështu që u njohëm në këtë mënyrë pune. Dhe në bas këtij festivalit më bëri propozimin për të vazhduar, për të hyrë në familjen muzikale themi të Ludovicos, dhe nuk jemi ndarë nga tashmë 12 vjet që punojmë bashkë dhe vazhdojmë të punojmë. Pra janë 12 vite që ti gëzon këtë bashkëpunim me Einaudin. Ndërkohë janë filmat Nomadland dhe The Father, apo jo? Po, dy filma. Si ka proceduar frymëzimi, le të themi, të muzikës? Me çfarë je marrë ti në krijimin e muzikës? Çfarë, se çdo njeri ka dhe atë punën e tij në krijimin, apo jo? Po, patjetër. Doja të them që këto sidomos në filmin Nomadland që fitoi dy Oscar, shumë të rëndësishëm. Praktikisht muzikët, regjistja i mori nga dy diskje që ne kemi bërë me Ludovicon. Diskun e fundit, Seven Days Walking dhe Elements. Kështu që ishin dy diskje që kishin dalur kishin dalur me kohë, dhe ajo dashuron të muzikën e Ludovicos, kështu që i bëri propozime për të marrë disa pjesë nga këto diskje. Dhe tani vjen momenti që ju merrni vesh lajmin e bukur që kandidoni për Oscars dhe në fund dini edhe fitues. Si është pritur nga ty, Redi? Me shumë emocion, është normale. Oscarin e kemi parë gjithmonë nga televizori, themi. Unë ndjek shumë filmat, ndjek shumë regjistat, që regjistat edhe të fundit që bëjnë filma, kështu që jam shumë interesuar për botën e filmit. Gjithmonë nga ana e spektatorit. Tani erdhi momenti që jemi paksa brenda Oscarit dhe na duket paksa çudi. Por është me të vërtetë një energji shumë e bukur dhe diçka shumë emocionuese për mua, edhe për Ludovicon, edhe Federico Megocin, se kemi bërë në trio këto disqe. Kështu që jam jashtëmas i kënaqur. Nga momenti që shpallën i fitues, si të ndryshon jetë aty, Redi? Pa tjetër shqiptarët kanë komplimentuar, urimet kanë qenë të shumë të abesoj, por ja. Në karirën tënde, çfarë ka ndryshuar? A ke më shumë kërkesa, je më i njohur, është diçka që e doje?
Jo, është diçka që erdhi papritur dhe po e përqafoj, si më thënë, gjithë këtë sukses, themi. Po, pa tjetër. Pa tjetër, e le që gjithë energjia të më vi si për kështu që... Si të ndryshoj jeta? Energjia mirë. Jeta nuk ndryshoj, jeta është ajo që është... Karriera artistike, le të themi. Vit çdo vit. Nga karriera artistike, po jap shumë intervista, themi. Por ka edhe gjëra tjera që të ndihmojnë jashtë masës, sepse njihesh edhe më shumë, punët e mia tashmë po i dëgjojnë shumë artistë të tjerë, o publiku, kështu që për shembull kam edhe diskun që ka dalur në 3-4 muaj para. Mm-hmm. Që po ecën jashtë masë mirë dhe është normali që ndikon edhe kjo gjë, është jashtë masë normale. Do të ndalesha pak edhe tek bashkëpunëtorët e tu për të përmendur disa emra përveç e Inaudit, që tashmë dihet, është Ambrogje Sparagna, Claudio Prima, Emanuele Colucha, ka shumë, ndërkohë kemi edhe këngëtarin italian Maria Marzotta. Si ke ardhur në kontakt me këto emra? Janë emra që punojnë jashtë mase në Itali, janë artistë të mrekullueshëm që kam pasur fatin të bashkëpunoj me to. Kam pësuar jashtë mase nga këto artistë, kështu që më kanë ndihmuar për të rritur nga pikpamja muzikale. Unë kam shumë bashkëpunime me shumë artistë, jo vetëm në Itali, po në të gjithë botën. E në fakt kemi edhe një emër tjetër, është grupi Led Zeppelin. Çfarë ndodha aty? Led Zeppelin regjistruar tre pjesë në diskun e fundit të Robert Plant, këngëtari i Led Zeppelinave. Dhe jam jashtë masë. To janë ëndra që realizohen dhe për mua është me të vërtetë një kënaqësi shumë e madhe, sepse si themi jam rritur paksa me muzikën rock të viteve 70, sidomos në Shqipëri, mbas hedhjes diktaturës, themi mbas rrëzimit. Kështu që jam jashtëmase i kënaqur edhe për këtë bashkëpunim. Redi, më qenë se përmënde dhe vetë, pa tjetër në moshën 7 vjeqare, nise rrugtimin tëndë si violoncellist dhe më pas nga Tirana në Leqe, e kështu me radhë, nuk e di këto ëndra që sot i ke arritur, a kanë qenë në sirtarin e atit muzikantit të vogël, që sa po niste. Dhe të kujtojmë pak edhe vitin 1988, ku ti u largove. Mësuaj pak si ka qenë fillimi jut në Itali. Jo, unë jam larguar në 98-ën. 98-ën, po. Në 98-ën, po. Largimi është normale. Ka qenë pak sa nuk doja të largohesha nga Shqipëria. Unë e dashuroj Shqipërinë dhe jam 100% shqiptar edhe ndjenë zemër dhe mundohem të qoj edhe muzikën shqiptar dhe të plasë për Shqipërin në qëfar do loj vëndi që ndodhe. Kështu që është me të vërtet një nderi matë për mua të jem shqiptar. Ato vëshirësit e para cilat ishin për ty? Largimi nuk ishte i mirë, si me thonë, nëse polesha edhe familjen, polesha mami, babi në Shqipëri, vlaj kishte ikur më për para dhe ishte në Itali, po si që dini edhe ju në fesatën ishte ai problemi i luftës civile në Shqipëri, që e njofim gjithë, kështu që ishte shumë e vështirë që të mbyllja edhe studimet. Me pak dhimje mora këtë vendim që të largohesha, duke lënë edhe shokët, duke lënë shoqërinë, duke lënë gjithë shka në Shqipëri. Dhe si ishte jeta jote në Itali në fillim? Në fillim pak sa e vështirë, po gjithsesi fillova të ambientohem dhe këtu në jug të Italisë kemi shumë gjëra të përbashkë, për shembull edhe mikpritja, kështu që nuk e ndjeva shumë atë largësinë. Edhe pasaj
jam këtu në jug të Italisë, domethënë kur shkon në Trantoshev malet e Shqipërisë. Jam më afër me Shqipërinë sesa me Romën. Po, e vërtet, e vërtet. Kështu që për mua ishte një vend perfekt, sepse kthehem edhe në Shqipëri me shumë dëshirë dhe e kam shumë plet për të kthyer. Redi, ke pasur racizëm në Itali në fillim? Po, ka ndodhin këto gjëra, racizmi është. Ekziston ende. Më vjen keq, ekziston ende dhe më vjen keq për këtë, por duhet ta luftojmë nga ana sociale dhe sepse është një ignorancë në fund fundit. Patjetër, e vërtet. Edhe është normale që sistemi ne nga një vesh në hyn nga tjetri delëm. Ashtu dhe tjetë pak. Redi, ashtu duhet ta bësh pa tjetër. Redi, më tregu pak, përse ke zgjedhur violoncellin? Ka qenë në familja jote që të drejtoi drejt instrumentit, apo ishe ti? Po, pa tjetër. Ka qenë një më që është, ka qenë mësuse për 25 vjetë tek kongresi, ish kongresi për metit. Unë kam bërë shkollën të bjeqare aty. Filova të bëja violin në fillim, në moshën 6 vjeqare, por shqipshin që nuk isha shumë i zoti, kështu që një më më tha, ajta ta provoj me violoncellin, se kam tim vllai këndasa që është 10 vjet më i madh se mua dhe është pianist, ka qenë edhe pianist i teatrit top operës dhe baletit. Dhe kështu që ëndra e tij më mëje ishte që një ditë vite një ditë që vlla e Klandit të t'i binte pianos dhe unë në violoncelli dhe të bëshim koncerte bashkë. Dhe mund të them që kjo ëndër është realizuar. Kemi bërë një projekt bashkë me tim vlla që quhet Back is Back, që kemi ftuar edhe një kor polifonik me këngëtaren fantastike dhe që kemi Irini Qiriako. Dhe kemi lidhur këto dy botë, muzika e Bachut, baroke, dhe polifonia e jugut Shqipërisë. Shumë interesante, shumë interesante. Si i keni ndërthurur, do dohet të ta dëgjoja, se më duke shumë e bukur. Ndërko, Redi... Ka një dokumentar dhe ka mundësi që të bëjmë ca koncerte edhe në Shqipëri. Super. Së shpeti do dalin datat, të temi. Shumë bukur. Ndërko, Redi, nëse të pyes unë cili ka qenë idulli yt për violoncell, kush ka qenë për ty? Edhe a është ende? A i ka superuar idullin? Jo, kam shumë idhuj, ka shumë violoncellist. Po, a i që më ka ngellë në zemër është Rostropovic. Kështu që e mbaj gjithmonë në zemër. Tani synime është të superosh, por dihet që bëhet fjalë për një gjeni. Redi, si është të ardhmen tënde? Mendon të jetosh në Itali, mendon të rikthesh në Shqipëri për ndonjë koncert, të jesh më aktiv edhe këtej? Kam shumë dëshirë të jem më aktiv në Shqipëri. Sepse kam bërë disa koncerte, disa festivale, Fustanella Festival, ose Kaba 2.0, ose kam bërë Zafes. Kështu që kur vi në Shqipëri, kur performoj në Shqipëri, është një emocion me të vërtet, diçka e magjishme për mua. Kështu që shpresoj sa më shpejt të vi dhe të performoj për publiko shqiptar. Redine, të kemi ndjekur edhe tek rrjetet e tua sociale, ku kryefjala është patjetër muzika dhe violoncelli. Unë pak a shumë e di rutinën e një violoncellisti, por dua të di edhe rutinën tënde, si është për ty, pra sa orë në ditë studion, çfarë do të thotë për ty violoncelli, është qendra e jetës tënde, dua të di pak a shumë si e ke ndërtuar jetën. Punoj, dita praktikisht edhe me këtë pandemin nuk mund bëshim shumë, për shumë turet që kishim edhe me Ludovikon edhe me projektet e mija janë ndaluar tashmë. Kemi gati më shumë se një vit që jemi në pandemi, kështu që është pak sa e vështirë, si themi, nga ana muzikale të performojmë, ose të vazhdojmë të punojmë nga ana e koncerteve.
Por un po punoj jashtë mase, po punoj këtu në studion time, quhet Fondoverri, është një studio shumë e bukur që është në Leçë. Edhe po përgatis tre diskje që do dalin mbas 2-3 muajsh. Një disk është me muzikat e grupit Nirvana, që unë jam një fan shumë i madh. Që ke i rockut? Jam jashtë masë i rockut. Je goxha. Po i bëj me një pik vështrimi të ndryshëm, më klasik, themi. Është një bas që kam bën pra mbi mua dhe muzikën e Nirvana. Pastaj po bëj diskun tim personal që do dali për Universal, Decca Records, disku i dytë. Dhe kam një disk tjetër me një fizarmoniqis që quhet Rocco Nigro, dhe edhe kjo po e punoj, do më thamë, jam punë e sipër, nuk mbaron kur. Nuk mbaron asnjëherë. Redi, nuk të pyeta, në grupin e Ludovico Einaudit, a ka shqiptar të tjera apo je i vetmi? Jo, jam i vetmi. Je i vetmi. Si ndihesh? Besoj që është edhe një tjetër arritje kjo, arritje, le të themi, nacionaliste kësaj radhe. Jo vetëm artistike, apo jo? Jo, jam shumë i kënaqur, edhe me Ludovikon flasim shpesh për muzikën në Shqipëri, është shumë interesuar, më pyet jashtë mase, ka shumë interes. Dhe ndoshta do ishte bukur edhe të vinin, të performonin në Shqipëri. Ka qenë ndonjëherë Einaudi në Shqipëri? Jo, edhe ka shumë interes, do shumë vi, unë i qoj foto. Praktikisht, 3 vjetë para kam qenë nga jugu për pushime, kështu që bëja foto këtë syri kaltër të veja qoja, dëgjoja që ishte i magnitur. E përqende, e përqende. Natyra, i përqeja shmase natyra, ka që në Greqi, por i thash, dëgjo, Greqia është shumë afër me Shqiprin, duhet kalosat e kufirin, vis nga anë tjetër. Redi, të qenurit të instrumentist kërkon shumë disiplin dhe shumë vullnet, por nëse një prind sot të kërkon një këshill për fëmijën e ti, do ja këshilloj që të fillon të violoncellin dhe të vazhdon të jetën e instrumentistit për gjithmonë? Pa tjetër, për mua, po është një këshill, muzika është diçka që të formon jashtëmase nga ana karakteriale dhe të ndimon jashtëmase për jetën. Kështu që është diçka e pandarë. Muzika, unë e them, gjithmonë, muzika të hynë në zemër pa të trokitur dhe të jep shumë sensacione të bukra dhe të mira. Për mua është shumë rëndësishme muzika, është jeta ime, kështu që këshilloj të gjithë fëmijët të kenë të paktën me muzikën përgjithësi, po edhe të luajnë jashtë mase me muzikën. Te e në gjithmonë pranë muzika, sepse vetëm të mira si e muzika. Redi, para se të mbyllim, duhet të pyes pak, a ka ndo një projekt tjetër që popunon me Einaudin, dhe a është pretendent për sëri për ndo një Oscars tjetër, ose një çmim tjetër, si pas parashikimeve të tua? Nuk, për çmimet, mund të them që e kemi mbyllur mirë dhe nuk e di në qofë se do të shojmë. Kurse tani në Korrik po përgatitim turin, me që pandemia ka rënë paksa dhe po vaksinojnë gjithë, kështu që sa të filloj po në Itali paksa e kuptoj. Pas mbas pasi po fillon të lëviz, kështu që kemi një tur shumë bukur në Itali, dhe nga shtatori do fillojmë turet në gjithë botën, kështu që po i presim me shumë dëshirë. Gjithashtu, i presim këto koncertet patjetër edhe në Shqipëri. Redi, të falenderoj, ishte kënaqësim që folëm së bashku dhe të uroj shumë suksese. Faleminderit juve. Mirupafshim. Mirupafshim. Bashkë do të shihemi pas publicitetit.